Juli i merr hakun Sindit, më lanë mikrofonin në dorë. Dje në emision Juli mori mikrofon të fliste, por u ndërpre nga Arjan Konomi. Video e këtij momenti është publikuar në faqen zyrtare të emisionit, ku ka rënë në sy një koment nga konkurenti, më lanë mikrofonin në dorë. Do kujtohem edhe unë për një muaj, si ca e ca, ka shkruar Juli. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai ka ironizuar Sindin, e cila pak ditë më parë u revoltua keq për deklaratat e bëra në një puntat të hershme. Pas një muaj u kujtove. Ishin komentet e shumta për konkurenten, edhe pikërisht këtu është kapur edhe Juli për ta thumbuar. Thank you.